presidenci ishte një prezentim gjithëpërfshirës i situatës dhe i mundësive për investime në Republikën e Kosovës. Ne e dim që komuniteti shqiptar, gjithësisht diaspora në Zvicër dhe gjithandej Evropës, ka një kontribut të jashtëzakonshëm në zhvillimin e vendit dhe në rrutjen e stabilitetit ekonomik të vendit, sepse shumë e pranishme për mes remitencave, për mes solidaritetit, por edhe për mes investimeve të drejt për drejta që i bënë në Kosovë, dhe tani janë krijuar mundësit që këto investime të jenë edhe më të mëdha, por unë diasporën kosovare, diasporën shqiptare, nuk e shoh vetëm si resurs financiar, por në radhë të parë si resurs human, që kanë një përvojt jashtëzakonshme, kanë një formim të shumë të mirë dhe kanë tash një përvojt edhe në menaxhim, kanë edhe mjetet financiare, kështu që eksperiencen përvojat e krijuara në Zvicër do të gradualisht të zhvendosen edhe në Kosovë. Tani, Ministria e Financave, me mundësin që ka ofru përmes bonave, gjithësisht letrave me vlerë, ka kriju një mundësi që diaspora të krijoj një lidhje të re me adheun, sepse sa i mbajnë mjetet e tyre të depozituara në banka në për Evropë, mund të deponojnë mjetet në qeveri, gjithësisht në, sepse risku, gjithësisht rreziku ne kanë 0%, rreziku është i garantuar 100%, fitimi nuk është shumë i madhë, por është krenaria sepse me këtë formë i ndihmojnë zhvillimet e vendit dhe krijojnë një lidhje permanente të tyre me adhem, gjë që është intencja përhershme e diasporës sonë. Përshëndetje për shikuesit e televizionit tuaj.